thelbi, nëse prokuroria ka shkuar me diçka të re, apo përderisa ju hoqë mandatit Tahirit, po shkoj me të një nëndosje. Qëfar ka ndodur sot? Jo, faktikisht nuk është e ideja që me qenë se zoli Tahiri është kërë të gjithetarit tjeshtë, pa nuk zonë më dhe imunitetin e deputetit, dhe bura të shkoj me gjykat të kërë në masë në sigurimit. Jemi të bëjmë me dy letrë porosri që kanë ndërritur në prokurorin e krimet rranda, një nga Italia dhe një nga Greqia, dhe më konkretisht letrë porosria ardhë nga Greqia ka fjellë hyrje dalje e zoli Tahiri në të teritor me seta si Nartana, Bila. Gjithashtu kanë nësill dhe disa informacione që kanë të bëjnë lidur me hoteli ku këta persona kanë qëndrojnë së bashku. Një informacion tjetër që kemi... Edhe njërë, Elton, se që ka elementin rësishëm, pra ka fakte që Tahiri ka qëndruar në të njëtë në hotel dhe ka udhëtuar së bashku me Artan Habilajn? Qështu pretendohet nga prokuroria që thotë që autoritetet greke kanë sjellë një letër porosi lidhur me pranin e dy personave, Samir Tahiri dhe Artan Habilajn, që cilët dyshohet që janë takuar, apo mendohet që janë takuar në një nga hotelet e Greqisë. Dhe është kjo faktohet edhe nga hyrje daljet që këta persona kanë pasur në pikën kufitare mes dy vendeve. Ndërko që nga autoritetit italiane ka hardhë një letër porosi e cila përmbledh një morin biseda shtë personave që janë arrestuar në Itali, më konkretisht Mojsia Bilaj dhe. Po? Pesa duket se kemi sinjalin edhe njerë regjiat lutem? Nëse kemi sinjalin se janë element rëndësishëm në fakt. Elton, më dëgjon? Po, do të dëgjoj. Të jemi të këpare italiane. Atërën, të këpare italiane ka cilë një mori biseda është të përgjuara mes personave të arrestuar në Itali, konkretisht Mojsia Bilaj dhe personave të tjerë. Bëhet fjalë për bisedat të cilat këta persona kanë komunikuar rreth aktivitetet tyre kriminale, rreth planeve tyre kriminale, të cilët më pas kanë përmendur dhe emrin e Samir Tahirit. Më konkretisht janë bisedat të tipit që ku këta personë planifikojnë, trafikojnë lëndë narkotike dhe më pas rezultatet janë që duhet i marëm lej shefit apo bosit apo të madhit dhe nisu nga këto biseda si pas prokurisë kemi të bëjmë me implikimin e zotit Tahirit. Ky implikim si pas prokurorisë argumentohet me faktin sepse këta persona nuk e kanë përmendur një herë në një rast të vetën zotin Tahiri, por e kanë përmendur disa herë. Dhe nisu nga kjo situatë, këta thonë që nuk mundet të përmendet nga një person ish ministri disa herë, pra ti marëm lej filanit apo ti marëm lejet madhit. Dhe konkretisht në disa biseda, zoti Tahiri del edhe me emër edhe ma di edhe funksionit ti del edhe me emër. Nisu nga kjo situatë, por edhe nga dëshmitë e tjera që janë grumbulluar dhe nga dëshmitë e fundit të dhena që nga Oresti Sota dhe Gentiana Ceka, prokuroria ka proceduar me kërkesën për caktimin e masë sigurisë arrest në Burg. Duhet theksuar që kjo kërkesë vjen edhe sigurisht edhe nga fakti i lënjes e mandatit nga zoti Tahiri dhe në momentin që fill pas 8 ditës nga lënja e mandatit, prokuroria ka proceduar me këtë masë sigurimi. Masa kërkesa është dorëzuar ditën e djeshme, pra në orën 10 në gjykatën e krimit rënda, dhe ka qenë Liliana Baku që ka shqyrtuar kërkesën, sepse kjo gjyqtare është gjyqtarja që e hetimit para praksit, si të thua, që shqyrton të gjitha kërkesat. Duhet theksuar Denis që në këto momente Samir Tahiri është i vetmi personi i arrestuar apo që pombahet me mas shtrëngimi në mas shtrëngimi nga gjykata, pasi të gjithë personet e tjerë që janë të hetuar, që po hetojnë në këtë çështje, sot e kësaj dite nuk janë arrestuar, pa janë të lirë, po edhe ata që janë arrestuar janë liruar. Më konkretisht, Oresti Sota që u arrestua për të qështje, pra sepse është i njëti për
863 milion mi euro, më falni, që u kap, ajo çështje është transferuar te krimet e rënda dhe është bashkangjitur kësaj dosje. Oresti sot është liruar kundrejt garancisë pasurore prej 50 milion lekësh. Tre efektivë të policisë, pra tre zinxhiri komandues i drejtorisë qarkut Vlorë, Gjergji Kohila, Sokol Bodej, Jael Çela, të cilët nga gjykata e krimit të rënda është lëshuar një mas aresti me burg ndaj këtyre personave, që të gjitha persona janë në arrest, janë në gjendje të lirë. Personi vetëm që ishte arrestuar Nezar Seitaj për llogaritë të këtij procedimi penal është ekstraduar në Itali dhe momentalisht në këtë procedim është i vetmi person që po mbahet i shtrënguar me mas sigurimi, arrest shtëpie është zoti Tahiri. Kujtojmë që zoti Tahiri ka qëndruar edhe 14 ditë të tjera me mas shtrëngimi ndalim ndalje jashtë shtetit, pasi e njëjta gjyqtare Liliana Baku në 12 dhjetor 2017 ka vendosur të t'i sekuestroj pasaportën dhe kartën e identitetit këtij personi. Nga rrjedha që po zhvillohen ngjarjet Denis, nga rrjedha që po zhvillohen ngjarjet, kemi të bëjmë që në muajin shtator ose tetor, zoti Tahiri do shkojë i pandehur në gjykatë. Kjo për faktin sepse pjesa më e madhe e hetimeve dhe veprimeve hetimore është ezauruar, ndërkohë që ka dhe një hetim tjetër për zotin Tahiri, i cili bën fjalë për hetimin pasuror, ku e njëjta prokuroria është duke ndjekur për të shtetas. Siç e u thash, me këto prova dhe me këto veprime hetimore që janë kryer nga prokuroria, pritet që në muajin shtator ose në muajin tetor zoti Tahiri të merret i pandehur dhe të dërgohet në gjyq për akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike në kuadër të grupit kriminal. Dhe e qartë. Po. Mirë, faleminderit. Ke diçka, Mohamed? Elton, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kishte një pyetje. Ju sapo na that që në letër porosim e mbritur nga Italia janë disa përgjime ku prezumohet se flitet për zotin Tahiri. Këto janë përgjime të reja, apo janë ato përgjime që ne i kemi lexuar në atë dokumentin 600 faqësh të prokurorisë së Katanias? Në DNA-n time janë përgjime të reja. Janë ato përgjime që ka sjell prokuroria e Katanias, por janë episode bisedash të cilat janë zhvilluar për episode dhe veprimtari të tjera kriminale. E theksoj Muhamet që kemi të bëjmë me persona që flasën për aktivitet kriminal dhe gjithmonë kur marrin nisme për të kryer një veprim kriminal ose për të kryer diçka të paligjshme, gjithmonë fillojnë dhe bëjnë planet, por njëkohësisht komunikojnë me njërë tjetërin që duhet i marrë lejë të madhit, duhet i marrë lejë, pra kemi folë me ministrin, apo nuk kemi folur me Sajmir Tahirin, dhe disa bisedat e kësaj dosje ka ndalë. Dhe nisur në këto kushte, gjithmonë e theksoj këte që prokuroria nuk ka prova direkte për fshirjen, pra më dëgjoni? Po, jo, vetëm diçka, në këto biseda, kishte një pyetje zonë Nesturi, përmëndet nominalisht emri Sajmir Tahirin? Po, sigurisht që përmëndet. E qartë. Pra, nisu nga ky fakt, nuk kemi të bëjmë me prova direkte të implikimit të Sajmir Tahirit në trafiku në lëndëve narkotike, po kemi të bëjmë me prova indirekte, që do të thotë, kur një person të përmend shpesh në telefon, dhe gjithmonë, kur një person ka tagrin që apo planin për të kryer një krim dhe gjithmonë duhet marrë lejë nga dikush tjetër i cili është në pozicion verifikimi apo në pozicion kontrolli, në këto kushte prokuroria thotë që edhe zoti Tahiri ka qenë i implikuar, pasi rezulton që gjithmonë të këta persona e kanë përmendur dhe e kanë cituar në shumë ngjarje. Okej, në diçka të fundit, megjithëse përmendet takimin që mund të ketë patur me Artan Habilaj. Cili është roli i Artan Habilajit për publikun në bandën e Habilajit? Artan Habilaj është, me sa di unë, është vllai i Mojsi Habilaj dhe konsiderohet si një nga organizatorët e trafiku të drogës. Unë nuk e përmenda më përpara, po dhe Artan Habilaj është në kërkim nga prokuroria e krimit të rënda, i cili ende nuk është arrestuar nga policia. Po, mirë, okej. Po. Besoj të gjitha këto informacione, nesër publiku do të ketë mundësi të lexojë në numrin e shqiptara.com. Falenderoj Elton për informacionet e përcjellë. Faleminderit edhe ju.